Si Jay Cooper juve e ju komentoni negativ dhe thani që një njërmene bësë të anë e nafnina. Sa unë zdi minimu, viç pa mësu jo, unë zdi mo minimu kërkoj në. Shfar kërëj në ordë dhe në. Kus më dini jetën private, si një të më këqyë, për shambull t'isha kosin Big Brother, që atëra i këshin dita me fulla mos me full. Po shqiptari gjithmonë hanë para se me full. Malsura, jesh të të zonë. Ju zemër, jam të të zonë. Se jesë jam shtë të zonë, të të zonë jam. Ore! A dhe të dota? Arusha e! A dhe të dota? A dim se e thiro malmiri në ore, se kina pus qef me koncik, e është djallu. Dhe kjo konota e jemi ka 3 vjen. Në filloj me kina fi lipë, kërkon shumë i vetër. Ta shë e thiro më ore, a mo keq me thiro ore, se ta një shkullet thirën. Në zonë sa ta ure ore, i jetë autër në gjallit. Tigri, atë të nëna jute. Atë pari. Abetone, abetone, në zafasën e dritone. Dhe të letë bukë bukur. Kukullajnë me se e buku, a që shoshme. Oh, pu. Ma shkriti mutra, më do në testë me salam, i thash pu. Ore! Pej shtonë të dë në bokë. A keni po kanë kështë? Edhe pak e dhe oquva. One. O s'ko këna e vetë, mja pra. One që sa ditë, para me nësë qëmë të hangër, me në gjësë hiqë. Vish, bravo, vje. Pa tham në është a bi pak zaj, vise shumë jam të rrë. Jam të këshur me shku me bo një operim atje në Turki, me ma hek vjaumin. Ama duna me vejt për shembol, se mus muna me pos nëj problem kështu. Për shembol, në mi të rradi qka. Po jo, njerës, unë e po moj dijetë, e sene po s'po bi. Se di, si jam malta sa pesh jam. Injekcioni e vegori është për dopsim. E ku me morë këtë injekcion? Jo, valoj, nuk shkoj me zvoglu
lukë dhe në korë. Jo, me se tani me hunger kapak kapak. Jo, ne du me hunger shumë. Injekcione, zgudzaj me marë, ikë mëre. Se po jesë pa hunger. Jo, ojstë të këfalla. A bënë bre. Qyre, ish një doktor në Turki, piti bajke 4 bira, 2 kënej, 2 kënej. Edhe pëta në i ke vjame, si me pep. A bënë me shku të qanë? Jo ambelzira, jo pite, jo brëm. Ojte e qa me hangër. Jo zban, po, jo. E qish më të dopcue. Më së më thëni, ora je e trash. Heq më së më thëni. Më së më thëni je e trash se jeni tu me detyruar të shkoj në Turki edhe të bëjnë ndërhyrje. Salat arez, me salat me mojtë shpytin tema. Shpytin tem të vogel me salat me mojtë. Jo, se më ndri dhe trupe të ungove salat. E jo që pëmë thëni për shembol me ungar salat, me bidop. So kila i keni jo? Po moj zot, a përshet të moj dit. Lost, halo, losti. Faleminderit. 78-47 misterias, faleminderit. E pse ju nuk jek një kila të juve, po më thëni mua. Se na një gëja në ju, hajtë, ka da. Se na një gëja në ju. Êshtë e vështirë. E? Vërsa ta që është e vështirë. Almir, faleminderit. Oj, Almir, hajtë mërë në Kosovë, shku na dolim na i nej, na i venuma, na i sëna. Se s'pum dillet vedës dhe i pse. Lost, faleminderit. O Lost, a i këndru emrin, a kush hamami i. Lost. Edhe 5 dit. Okej, welcome. Edhe të ishe trosh, pa kalmir. Si na trosh veç na, ta kum pa borgin një video me një fustan.